A më shekë në kamë. Po e heka në kamën të ashtu. Pucën edhe çorapin, edhe mora një fërfëre. Edhe i mshova këtu. Cak, çka del qëtu? Del gjak, apo? E këtu mi mshu, çka del qëtu? Pra, punë e krye jam kuq. Edhe populli kejt punë e krye duhet me qenë i kuq në këtë rast. Jo me qenë një 6 vetë, që gjithë kuq, një 6 bardh, një 30, që gjithë ndeti do nulqina, gjithë do. Jo ashtu. Pra, aq sa ke dhonë aq me. Edhe në pazar aq ashtu. Edhe në pazar aq ashtu. Sa bostan ke ble, sa pare ke dhonë aq bostan merr. Sa bostan, sa pare ke dhonë aq kastraveca merr. Mbare çka të blejsh. Ushtrit kurrë s'dalin për kastraveca në pazar. Kurrë ushtria s'del për kastraveca në pazar. Ajo del vetëm për sende të shtrenjta. Për sende të shtrenjta. Ja fshak unë, si njeri, si unë s'jam kurgjo, veç një ushtar i katunit. Hiç as ma pak as ma tepër, hiç. As ma pak as ma tepër. Po unë them një fjalë. Këtë që e bëj edhe që do ta bëjmë hala, këtë kam obligim, kurgjo që do ta hiç. Vetëm obligim. Vetëm ushtarët, a u veshën uniformën, ato ma nuk mirren me sende të vogla. Se të vogla këtë janë para. Që këtë që po thotë komandanti këtë? Ja bajrak, ja bajrak. Unë në xhami para 15 vetëve, para 20 vetëve kam definu me temën. Çka është fjala flamur? Bajrak, çka është? Bajrak është këmisha të cilën e vesh kejt një popull. Një këmish kejve ju ban, kejt popullin është i mrena. Këmish, si kjo. Ama e vesh një popull, kurse këta e vesh unë veç. Është një send shumë i madh, edhe rreth atij nuk duhet diskutohet, nuk ka diskutime. Neve na i kanë hunë shkijet bajrakut, kur që ose kanë bërë që, ne i kanë hunë moralin. 5 milion mark që kishte shteti Maqedonisë si mik t'i ka marrë për që t'i ka në vit. 5 milion mark. Unë po t'i tregoj burimet ku janë. Prej rrymës 1 milion mark. Prej socialës 1 milion mark. Prej skerat mi registru 1 milion mark. Shënd ai Hajde kallzo po i thash atij gazetarit Austrisë. Bere lupçën këtu të më falni. Bere lupçën këtu të garantoj. Çe ushtar, he? Të garantoj ma se nguc kur kush bere dy pyetje t'ja baj. Sa pare i merr më të mot piçi katuni pi fukarave? Sa ke investu në këtë fshat? Kur s'po s'po të ngushtoj që të sen. Sa ke investu? Rrymën vet, shkollën vet, ambulancët vet, asfaltet vet, mrezhat vet, telefonin vet. Kejt sendet vet, 5 milion mark shtetit. Këtu ka pas një send. 100 vet shkavi ka arrit me bo, ai zot t'i rob. Që këta ka thikë ushtri. Kjo ushtri nuk i ka okupu vendet të rinë që se në delalo. I ka marrë vendet e veta. Po ja ka thi shkavit në i ka thu, unë zot i kësaj toke, jo zot, zot. Unë zot i kësaj are. Deri tash, të bunore a shkallë. Ndoshta ai hala mendon me hinë substan. E ka kot. A përse që ujin, a ki pa një ujë që ati që kanë shlu katuna që dy ditë, shaktin? 50 vjet e kemi kërku me letra mi na lishu. 50 vjet me radhë. Po. Kur, e, se kemi pas as ongë, se lishon. Unë i thash gjemverigje të ura, po vikata fort inshallah se s'ka qenë marrë, thash. Shijone, çka do me thonë me pas një sen në dorë. I pari element mas luftës më njerë, i pari veprim mas, çka do me thonë me pas një sen në dorë. Në këtë botë kënaqësitë më të mëdha janë me pas një sen në dorë. 80 vetë në Kumanovë janë në punë ku i fshin xhadet. 80 burra shqiptar në 20 shkije janë nëpër zyra shefa. Këto kemi qenë na. Nuk do të bëhet për një ditë. Po 1000 vjet që para kokë generalit e guri e vllaznin ku e me çunat e kejt. 1000 vjet që kish kavi ka me i thonë cullit me këto mos kishe punë mo. 1000 vjet që ka të vinë. Vasjet, këshill mas këshilli. Mori me këto, kur të vene puna diçka elbete, uluni bisedoni se mori se me këto mori më këto nxehtë, mori me sende nxehta me këto. Sepse që kjo ushtri, që kish kavi ja ka thi hunën, deri në qosh. Se di generali edhe guri, a janë me mua edhe shok qerë me një mendim që i dhash me një televizor në Saudi tash, satelitor, një program një regjim. Me ka jeni të luftu, ato pyetën, me ka jeni të luftu, thash me 5 shtete veç Maqedonia. Me që ato jemi të luftu? Jemi të luftu me Ukrainën, me Rumunien, me Serbien, me Bulgarien, me Grekun, veç Maqedonën, se për Maqedonë ka lufta revoleve, po të kallëzoj. Ishte lufta revole, po burra. Lufta revole, po revole me 10 vetë që tu më moli se gurit i kisha thonë rrini për izat Zotit rrini, ju këtu e krim pasha Zot. Po njoni helikopterin, ai tjetri parët, njoni granatat, që shakaron në këtë substancë madje në Bullgari, madje në Bullgari. Trupat shkojnë për tana onëve, janë që 5 shtete minimum, shteti s'vallë. Pre, shkruajnë pak lirisht prej Raince, thu i kanë gjujtë Sllupçarin prej Raince dhe prej Dobrosini dhe prej Cakanotis, prej Serbi drejt për drejt. Një të vinë ekspertët ushtarak të shohin se këtu i gjojnë 20.000 granata shka nuk e din venin pika vjen. Pse fishek ka ka ardhur veç piketon kundër të kutashishme të shepit ka ka ardhur. Të qire pika kanë ardhur granata. Prej Raince, prej Dobrosini në Preshevë, në Preshevë. Prej Raince na kanë gjujtë këto. Ushtarët e Koshtunicës, demokratët e Koshtunicës. Edhe të Robertsonit që thojke, shqiptarët e kanë gjujt demokracinë, jo shtetin demokrat, demokracinë e kanë vra. Kjo do me thonë e kam qitë pushkë në Berlin, po. London, Washington, kam qitë për në Bruxelles pushkën, e kanë vra demokracinë. Po i thash televizor atij me emën, thash Robertsonit një pyetje në emrin e kësaj që po e bojmë në këto. Cilën demokraci e kemi vrarë në Maqedoninë shqiptarët? 10.000 policë, 170 shqiptarë, kemi vrarë demokracinë, apo? 10 vjet shkollat e mbylluna, shko shkolla në Tiranë në Prishtinë, nuk pranohet ti diploma. Çirri i Maqedonit të pranon diplomën e Tiranës, ai pi Tiranës shkon në Berlin çel ambulanta mjeku. Në Berlin çel ambulancë mjeku i Tiranës. A ki çirri këtu ki ki Lupça ki Bardovca, ki nuk e pranon se diploma pi Tiranës pranohet. Bardovca, injekcioni veshtaçka. Qeni thonë. E pa mi vratë në demokracinë. 2% në ushtri, 4.000 punëtori ka rafineria shqiptar. Kejt fabrikat në Kumanovë në ara shqiptarëve janë. Kejt në arat tona janë të marrë me papare, asnjë shqiptar. Për ata në telefon të gjem, rasja këtë fabrikave të më falni se sa puna jeme edhe rasja fabrikave të më falni, a të me shabe? Se dhënë ju. Si ja bre fabrikën e nonës, be, na po luftojnë, gjemë të tonë po vdesin shkina, ala po e thanë midisin me shtikla në fabrikë të shku s'mena tret. Sha shpinën e nonës. Ala po e thanë me rri kurrizin me shtikla të shku në punë.